Por ne si Partia e Ilirisë nuk ka pas ndonjë problem çështja e datës, ne kemi apeluar që të zgjidhet bëhen sa më shpejt sepse është interesi publik dhe qytetar që zgjidhja zhvillohet sa më shpejt, duke marr parasysh faktin që opozita nuk është e përfshirë në asnjë këshill bashkiak në të gjithë bashkitë e vendit, por nga ana tjetër 60 bashki drejtohen drejt për drejt nga njerëz të emëruar nga Edi Rama, nga një ku kemi situatë thellësisht të paqartë, moniste në çdo këshill bashkiak, por edhe në këto bashki ku drejtohet drejt për drejt nga Rilia, ndaj në interes publik ne kemi kërkuar që të bëhen sa më shpejt me qëllim që të rikthehet llogaridhënia në këto bashki, por dhe këshillat bashkiak të kthehen në parlamente të vërteta vendore me qëllim që dëgjohet zëri i qytetarëve. Zoti Ibrahim, po. Zoti Ibrahim Larje, Berisha Meta dhe partitë e vogla bashk në zgjedhjet vendore përballë Partisë Socialiste, mendoni se fiton? Unë mendoj që opozita e ka të gjithë shanset reale për të fituar, sigurisht dhe bashkitë kryesore të vendit, i ka të gjitha shanset reale për të dominuar të gjithë këshillat bashkiake, pasi situata është totalisht në disfavor të rilinjes për shkak të keq menaxhimit, për shkak të keq qeverisjes, për shkak të abuzimit që këto drejtues bashkisë kanë bërë me qytetarët. Ju e shikoni që ne kemi 7 bashki që kanë falimentuar, që drejtohen drejt për drejt nga rilinja. Nga ana tjetër, ne shikojmë që të gjithë këshillat bashkiake janë monist, nuk ka debat në këshillat bashkiake, nuk ngrihet zëri për të mbrojtur interesin e qytetarëve, ka humbur llogaridhënia dhe thjesht kemi një ekip i cili vepron në interes të kryetarit bashkisë, në interes të rilinjës, dhe kjo na jep bindjen maksimale që ke qeverisja qendrore por dhe lokale është totalisht në favor të opozitës, por sigurisht kjo nuk mund të ta quajmë një gjë pozitive sepse shkon drejt për drejt në dëm qytetarëve, sepse këto kryetarë bashkisë kanë rënduar mbi interesin qytetar. Ju shikoni, nuk ka një mbledhje qytetit bashkiak që të zhvillohet, po themi, drejt për drejt me qëllim që qytetarët të njihen me vendimet.